अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अर्रहमानिर रहीम। मालिकि यौमिद्दीन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम। सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। अल्लाह ताला का është bekim dhe mirësi e Zotit të Madhërisëm mbi ne që ne e pranuam Hazrat Mesiun e premtuar alayhi salatu wassalam, kemi hyrë në bejtin e tij. Këtë gjë ne nga njëra anë duhet të na shtojë në besim, sepse pas besimit nëse ne nuk shtohemi në besim dhe bindje, nuk ka ndonjë dobi për të pranuar atë. Nga ana tjetër, pa pasur asnjë kompleks inferioriteti apo buratësakrie, ne hapur duhet të përhapim mesazhin e Islamit. Disa të rinj nga njëherë, qofshin vajza apo djem, mendojnë që gjendja aktuale e muslimanëve dhe trazira dhe çrregullime që janë përhapur dhe që u referohen atyre i bëjnë që në këtë kohë të mos flasin shumë për Islamin. Pra të jenë të kujdesshëm për të folur rreth Islamit. Ndonëse shumica prej tyre, alhamdulillah, është shumë aktive dhe raportime që vijnë të për shpërndarjes së fletushkave e tjera, një pjesë dërmuese po merr pjesë në këtë, por prapse ka një pjesë e cila do si do bëhet pre e kompleksi inferioriteti. Pra ata e quajnë veten musliman, por ngurren ta shfaqin veten e tyre. Ndërkohë, duhet të ishte që ne, duke parë gjendjen e muslimanëve të tjerë, të fitonim guximin, t'i tregojmë botës pamjen e vërtetë të Islamit, dhe gjithashtu të tregojmë që pikërisht kjo gjendja e muslimanëve është shenjë e vërtetësisë së Islamit, sepse i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam kishte bërë profeci që do të vinte një kohë kur muslimanët do të binin shpirtërisht dhe do të përhapeshin çrregullime, trazira në to, dhe të ashtu quajtur dietar do të jenë përgjegjës të kësaj situate. Dhe në atë kohë, sipas profetit sallallahu alaihi wasallam, muslimanët do të ishin të mbizotruar nga materializmi
Dhe në atë kohë, sipas profetit sallallahu alajhi wasallam, përsëri do të vinte Mesiu premtuar, Imam Mehdiu, i cili do ta paraqiste fytyrën e vërtetë të Islamit, mësimin e vërtetë të Islamit dhe të ta përhapte atë në mbar botën. Ne jemi ata ahmedian, të cilët e kemi pranuar atë Mesi të premtuar. Dhe Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam na ka treguar Islamin e vërtet, mësimet e vërteta të Islamit, edhe ne deklarojmë që i zbatojmë ato. Andaj nuk ka nevojë për asnjë kompleks inferioriteti. Gjithashtu, disa njerëz për shkak të ndikimit të botës materiale janë të zhytur në lumin e materializmit dhe pavarësisht se nga goja bëjnë betimin se i japin përparësi besimit mbi botën, por realisht vepra e tyre është ndryshe. Këtu ahmedianët, alhamdulillah, janë shumë të shkëlqyshëm në marrëdhëniet e tyre me të tjerët, në moralet e tyre, por akoma nuk e kanë arritur standardin për sa i përket detyrimeve ndaj Zotit dhe adhurimit, një standard që duhet të ketë një ahmedian. Gjithashtu ka ende dobësi në marrëdhëniet ndërmjet njëri tjetrin. Përgjegjësit nuk kanë respekt ndaj disa njerëzve, siç më vijnë ankesa, po ashtu edhe njerëzit nuk e kanë në zemër atë respekt që duhet të kenë ndaj përgjegjësve. Mesiu premtuar alayhi salatu wassalam erdhi dhe themeloi një xhamat që donte të bënte reformimin jo thjesht të besimit, por edhe praktikisht. Prandaj ne çdo kush nga ne duhet të bëjë një analizë që ne a përpiqemi për të arritur atë standard apo jo. Në Gjermani, ashtu siç zgjerohet xhamati dhe ashtu siç po ndërtohen xhami të reja, xhamati po njihet më shumë. Dhe kjo njëherë është do të kemi kritika nga bota, sepse është natyrshme se kur ne do të shtohemi në numër, bota do të na njohë ne dhe bota do të fillojë të na kritikojë. Dhe po shtohet në kritikë bota pra. Kështu që kjo gjë na kërkon që ne çdo kush nga ne ta ngrej standardin e veprave dhe ta përmbush qëllimin e bejtit ndaj Mesiut të premtuar alayhi salatu wassalam. Unë gjithmonë them se edhe madje ju rikujtoj që ahmedianët që kanë ardhur në këto vende dhe që janë sistemuar këtu, 99.9% të paktën prej tyre, ata janë sistemuar dhe kanë marrë leje të qëndronin këtu jo për shkak të ndonjë vlere të tyre personale, por për shkak të ahmediatit. Dhe për këtë arsye, çdo ahmedian që vjen këtu dhe sistemohet këtu, pra banon këtu, është një misionar i heshtur. Allahu me bekimin e Zotit të Madhërisëm, për shkak të shembullit të mirë të shumicës së ahmedianëve këtu, njerëzit kanë marrë një ndikim të mirë për xhamatin dhe shpesh ata edhe tregojnë në raste të ndryshme ditët e fundit në ceremonitë e hapjes së xhamive ose të vënies së gurthemelit të xhamive. Unë kam patur rastin të takoja njerëz të ndryshëm dhe njerëz vendas pra gjermanët, disa prej tyre dhe shprehën mendimet e tyre rreth xhamatit, rreth islamit dhe gjithashtu edhe politikanë që ishin të pranishëm kanë shprehur mendimet e tyre. Të gjitha ato vërtetojnë që me bekimin e Zotit të Madhërisëm
Ahmedianët vendas kanë krijuar një ndikim pozitiv tek njerëzit vendas. Por gjithashtu kam ndjerë që ashtu siç duhet të përhapnim mësimin e vërtet të Islamit, ende nuk e kemi përhapur tek njerëzit. Sepse kur në këto ceremoni, në këto raste kur kam folur rreth mësimeve të Islamit, shumë prej tyre kanë thënë se këtë mësim të Islamit, këtë mësim të vërtet të Islamit ne nuk e kishim ditur më parë. Shumica prej tyre ose të gjithë prej tyre haptas kanë treguar që neve na ishin të fshehta këto mësime. Ne dinim Islamin, ne dinim atë Islam që na tregon media, thoshin ata. Ata gjithashtu treguan se disa ahmedian janë miq tan dhe për shkak të ftesës së tyre ne kishim ardhur këtu, por prapë se prapë kishim pasur rezerva, sepse është e vërtetë që është ndryshe të kesh që një ahmedian të ketë miqësi me një gjerman, por është ndryshe që ta sjell atë njeri në një ceremoni të xhamatit dhe aty të flitet në kuadër të Islamit, sepse ai njeri mund të mendojë se mirë, ky ahmedian është i mirë, mund të jetë personalisht mund të jetë një njeri i mirë, por nuk e di se si është situata e xhamatit, si është gjendja e xhamatit, mund të jetë xhamati një organizatë terroriste, etj. Kështu që rezerva të tilla ata kanë pasur. Kjo përshtypje e përgjithshme dhe rezerva, unë këto i kam parë thuese të këtë gjithë jo muslimanët në këto vende. Ta thonë se nuk dim se çfarë do të ndodh nëse do të marrim pjesë në atë ceremoni. Mos vallë do të përballemi me ndonjë rast terrorizmi. Por ata gjithashtu thanë se kur morëm pjesë në ceremoninë tuaj të saktuar, vërtetuam që ne e kishim të gabuar mendimin dhe kemi kuptuar, kemi mësuar që Islami është një fe paqëdashës dhe përhapës i dashurisë. Dhe vepra e një grushti njerëzish nuk duhet t'i atriboheshin Islamit. Edhe këtu pra në rastet e eventet e ndryshme dhe po ashtu edhe në vendet e tjera, siç ju thash, njerëzit më takojnë dhe shprehin mendimet e tyre dhe thonë se duke dëgjuar fjalët tuaja, neve jo vetëm që na janë larguar dyshimet rreth Islamit, por nëse edhe gjatë këtyre ditëve disa njerëz më kanë thënë këtë gjë, nëse ne thanë ata ndonjëherë do të na shkojë mendja për t'ju afruar në një feje, atëherë ne do të vim te xhamati musliman Ahmedia. Si njerëzit ndryshojnë mendimin e tyre rreth Islamit pasi na dëgjojnë, do t'ju jap disa shembuj. Xhamia e parë mbase ishte e qytetit Waldshed që u përurua. Aty ishte një zotëri Simon Klaus sahibi. Ai tha që sot unë e kam ndryshuar tërësisht konceptin tim rreth Islamit. Sot e kam kuptuar kuptimin e vërtet të fjalës xhihad. Pasi e kam kuptuar këtë sot, unë mendoj që nuk ka asnjë arsye që njerëzit të tremben kur e dëgjojnë fjalën xhihad. Ai thot se përpara se të vija këtu, mendoja dhe kisha frikë që këtu do të ndodhte ndonjë sulm terrorist. Dhe për këtë arsye fillimisht e refuzova. Më pas një shoku im, thot ai, i cili
kërkoj në internet informacion rreth xhamatit, pa edhe një video, ai më konfirmoi që këta njerëz janë paqëdashës, shumë paqëdashës madje. Shko, nuk ke ndonjë problem, shko në ceremoninë. Prapë thot ai, isha i friksuar. Por tani jam i njohës Zotit që sot mora pjesë në këtë ceremoni dhe sepse vetëm tani e kuptova që ju nuk jeni nga ata që marrin jetë, por jeni ata që japin jetë. Dhe ju jepni jetë përmes shërbimeve tuaja humanitare. Dhe një tjetër thot që është doktor Franz, ai thot që unë sot kam parë islamin që po përhapet jo përmes urrëties, por përmes dashurisë. Një xhami tjetër që u përurua, edhe atje një zonjë që ishte pranishme, tha se fjalët që kam dëgjuar sot kur nuk i kam dëgjuar nga ndonjë lider tjetër musliman. Një tjetër zonjë tha që sot kam kuptuar që Islami është një fe paqëdashës dhe mëshirues, dhe kam kuptuar që Islami sa shumë i mbron të drejtat e fqinjit. Një musliman sirian ishte i pranishëm, ai tha se dita e sotme është shënuar në jetën time dhe jam shumë i emocionuar. Thot që unë e dija që Ahmedianët nuk ishin musliman dhe ata kanë një Kur'an tjetër, por sot kam kuptuar që gjithçka e tillë është gënjeshtër dhe Ahmedianët lexojnë të njëjtin Kur'an dhe ndjekin të njëjtin profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam që ndjekin muslimanët e tjerë. Pastaj tha, pasi më takoi mua, tha se pasi e takova kalifin e kohës, ka shumë mundësi që unë të bëhem Ahmedian. Këto ishin mendime të shumë njerëzve gjatë asaj ceremonie ku ishte vënë ngur themeli një xhamie. Po ashtu edhe në Marburg ishte vënë ngur themeli një xhamie. Aty ishte pranishme zëvendës rektori e universitetit. Ajo tha se unë, pra vice chancellor, ajo tha që jam shumë e emocionuar nga pjesëmarrja e sotme këtu në këtë ceremoni, dhe kur i dëgjova fjalën e kalifit, jam befasuar dhe për herë të parë kam kuptuar konceptin e dy xheneteve, siç na ka shpjeguar kalifi në fjalën e tij, që nuk është xheneti vetëm përtej kësaj bote, por ekziston një xhenet edhe në këtë botë. Dhe si njeriu mund ta arrijë xhenetin në këtë botë, edhe pikërisht ai xhenet do të shkaktojë xhenetin e ardhshëm. Thot se kjo gjë më ka ndikuar shumë. Gjithashtu ajo tha se sot un kam kuptuar se sa e pastër ka qenë jeta e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, dhe kam kuptuar edhe historinë e parë të Islamit, dhe se si Islami jep porosi për mbrojtjen e të drejtave të njeriut. Nëse të gjithë njerëzit do të kuptonin këtë gjë, bota do të mbushe me paqe dhe dashuri dhe vëllazëri. Ajo ishte kaq e emocionuar sa që pastaj tha, më tepër se kaq nuk kam fuqi të them. Dhe ajo ishte krishter, pra. Shikoni, ajo merr pjesë në një ceremoni e Islamit. Më përpara ajo nuk dinte rreth Islamit, madje Amir Sahibi më tha që ajo vetë kërkonte Islamin. Ajo është vice chancellor, në mos gaboj, zëvendës rektore. Dhe kur mori pjesë edhe tregonte për shtypet e veta, ishte e emocionuar sa që nuk mande dot vetëm në kontroll. Për kaq i bukur është mësimi i Islamit, andaj nuk ka asnjë nuk ka vend që ne të kemi ndonjë kompleks inferioriteti ndaj Islamit.
Gjithashtu, një tjetër zonjë, Esther sahiba, thot që unë kisha shumë pyetje rreth Islamit dhe të gjitha i kam marrë përgjigjet nga fjala e kalifit. Dhe unë sot jam i mbushur me emocione dhe thot që po kthehem në shtëpi, por po kthehem edhe nga frika se nesër do të ndodh ndonjë akt terrorist dhe njerëzit do ta harrojnë këtë mesazh dhe përsëri do të fillojnë të flasin kundër Islamit. Kjo është ajo që më dhimbset. Këto ishin pra ndjenjat e disa njerëzve. Kështu më kanë ardhur përshtypje të shumta nga njerëz të ndryshëm dhe siç u thash që siç tha këtë zonjë, kjo zonjë që njerëzit do ta harrojnë këtë mesazh të paqes, dhe kjo është e vërtetë, sepse kështu ndodh. Media sidomos përpiqet që të mos i tregoj asnjëherë botës fytyrën e vërtetë të Islamit, fytyrën e bukur të Islamit. Prandaj është detyra jonë që ne ta përhapim mesazhin e cila është mesazhi i paqes, i pajtimit, i përmbushjes së detyrimeve ndaj Zotit dhe ato ndaj robërve të Tij. Pas çdo vepre negative në emër të Islamit që bëhet në botë, që bëjnë disa të ashtu quajtur musliman, detyra jonë është që ne ta përhapim mësimin pozitiv të Islamit anë mban botës. Mysafirët, miqt që kishin ardhur në ceremoni, është e nevojshme që ju të keni kontakt të vazhdueshëm me ta. Ndikimin që ata kanë marrë, përse u bë ky ndikim? Cila është arsyeja? Në fundit edhe ne lexojmë të njëjtin Kur'an që lexojnë muslimanët e tjerë. Edhe ne falim në të njëjtën mënyrë siç falin muslimanët e tjerë. Edhe ne ndjekim të njëjtin shariat që ndjekin muslimanët e tjerë që erdhi profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, dhe ne e pranojmë profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam si profet të fundit. Dhe gjithë kjo u bë sepse ndikimi pra u bë sepse ne e kemi pranuar edhe Mesiun e premtuar alayhi salatu wassalam. Dhe siç u thash, Mesiu premtuar alayhi salatu wassalam është ai i cili na paraqiti mësimet e vërteta të Islamit. Ky është mësimi i vërtetë i Kuranit, që çdo ahmedian e ka për detyrë ta përhapë atë. Andaj ne kemi nevojë të bëjmë përmirësime të brendshme. Nga ana tjetër kemi nevojë edhe ta përhapim literaturën e Mesiut të premtuar alayhi salatu wassalam. Kjo është detyra jonë, kjo është përgjegjësia jonë. Siç u thash që në Marburg u vu gur themel i një xhamie dhe shumë miq që morën pjesë, ndërta ishin profesor, student dhe zyrtar të universitetit, dhe aty ishin dhe përshtypjet e Zëvendës Dikanit ju kam treguar, aty ishin dy profesor edhe egjiptian. Njëri prej tyre më tha që ai i jep mësimin filozofisë së Islamit në fakultet. E pyeta, a keni lexuar librin e Mesiut për Islam, filozofia e mësimeve të Islamit? Ai tha jo. I thash, lexojini këtë patjetër. Sepse pa e lexuar këtë, ju nuk mund ta kuptoni dot thellësinë e filozofisë së mësimeve të Islamit. Sa do të studioni libra të tjerë, unë u çudita sepse atë e kishte sjell sekretari i botimeve dhe një student ka qenë edhe nxënësi, pra një ahmedian ka qenë edhe student i tij, por pavarësisht nga njohja e dy ahmedianëve që ka qenë njohje e gjatë, por pavarësisht nga kjo dhe pavarësisht nga tema që ai i jepte në universitet, ai ende nuk i kishte marrë librin Filozofia e mësimeve të Islamit. Sidoqoftë, i kam porositur që ata t'i jepnin dhe dje mora letrën nga sekretari i botimeve që ata ja kanë dorëzuar librin. Ata duhet ja japin librin në gjuhën arabe sepse
ai mund ta kuptonte më mirë në gjuhën arabe sepse është gjuha e tij. Ky është një libër për të cilin shumë arab më shkruajnë që ne kemi kuptuar, pra shumë arab më shkruajnë që ne kemi kuptuar mësimin e vërtetë të Islamit pasi e kemi lexuar këtë libër. Gjithashtu edhe të krishterët më shkruajnë, të cilët thonë se ne jemi ndryshuar tërësisht pasi e kemi lexuar këtë libër. Mustafa Sabit sahibi Indjeri, i cili ishte një dietar shumë i madh i xhamatit dhe edhe kishte dije të thellë të Islamit, edhe i tha që ndikimi më i madh që i ka bërë atij që ai të hyjë në xhamat ishte pikërisht ky libër. Andaj kur të njiheni me njerëz të ditur, këtë libër duhet t'ua jepni. Disa studentët tanë që janë në për universitete, djem ose vajza, mendojnë se atyre u është shtuar shumë dija pasi i kanë lexuar dietarët dhe fikologët e mëparshëm dhe pasi kanë lexuar jetën e imamëve dhe evlijave të moqëm, dhe për këtë arsye askush nuk mund të matet me ta në dije. Në këtë temë mbasi ata e kanë shtuar dijen, por dietarët jo ahmedian kanë njohuri më shumë se ata në këtë temë. Andaj vetëm duke e studiuar literaturën që e përmenda pak më sipër, mos kujtoni se jeni bërë dietar. Nëse ndokush e ka këtë krimb në trurin e tij, duhet ta heq atë. Lërini tashmë dietarët dhe evlijat e vjetër. Dijen e vërtetë dhe fytyrën e vërtetë të Islamit në këtë kohë mund ta gjeni vetëm duke studiuar literaturën e Hazrat Mesiut premtuar alayhi salatu wassalam. Mbani mend, vendimet që ka dhënë Hazrat Mesiu premtuar alayhi salatu wassalam, ato janë vendime të drejta. Gjithashtu, komentimet e Kuranit të shenjtë që kalifët e tij kanë bërë duke u bazuar në literaturën e tij, ato janë komentime të vërteta. Ato studiojeni dhe përmes tyre shtojeni dijen tuaj. Gjithmonë duhet të kemi parasysh se Hazrat Mesiu premtuar alayhi salatu wassalam erdhi si gjyqtar dhe vendimtar i kësaj kohe. Andaj çdo gjë që ai ka thënë, vetëm ajo është e vërtetë dhe vetëm ajo është realiteti i mësimeve të Islamit. Andaj, duke studiuar librat e të tjerëve, librat e dietarëve të tjerë, librat e fikologëve ose librat e imamëve të kaluar, jeni bërë dietar, mos kujtoni kështu. Ju nuk mund të bëheni dietar derisa nuk studioni librat e Hazrat Mesiut premtuar alayhi salatu wassalam. Derisa Allahu i Madhërisëm e ka dërguar Hazrat Mesiun premtuar alayhi salatu wassalam në këtë kohë, atij ka dhënë edhe dije në mënyrë të drejtë për drejtë. Hazrat Mesiu premtuar alayhi salatu wassalam në një vend thot: ai që bëhet besimtar nga shkalla e besimit, ai duhet të përparojë deri në bindje dhe njohje dhe nuk duhet të mbetet i kufizuar në gjendjen e mëdyshjes. Mbani mend, mëdyshja nuk mund të jetë e dobishme. Vetë Zoti i Madhërisëm thot: inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'a. Mëdyshja nuk të bën dobi përballë së vërtetës. Mesiu premtuar Islam vijon, vetëm bindja është ajo që i jep sukses njeriut. Asgjë nuk mund të bëhet pa pasur bindje. Nëse njeriu do të fillojë të ketë dyshim për çdo gjë, mbase nuk mund të jetojë as për një çast. Duke dhënë një shembull, Mesiu premtuar Islam thot: një njeri i tillë nuk mund të pijë as ujë duke dyshuar se mos ka helm në të. Ai nuk mund të ha as një gjë që blen në pazar duke dyshuar se mos është diçka që e shkatron. Si mund të jetojë një njeri i tillë? Ky është një shembull i rëndomt. Edhe me këtë njeriu mund të përfitojë për jetën shpirtërore. Tani mendoni vetë, thot Mesiu premtuar Islam. Mendoni vetë, gjykoni në zemrat tuaja. Nëse keni ngushtësi, a shqetësim nëse keni ngushtësi a shqetësim ndaj ndonjë vendimi a vepre timen, pasi më keni pranuar si Mesi i premtuar dhe gjyqtar e vendimtar, duke bërë bejt në dorën time, atëherë shqetësohuni për besimin tuaj. Sepse, thot Mesiu premtuar Islam, sepse besimi që është i mbushur me mëdyshje dhe fiksime,
nuk mund t'ju sjellë asnjë rezultat pozitiv. Por nëse keni pranuar me zemër të sinqertë se Mesihu premtuar është gjyqtari i vërtet, atëherë dorëzohuni përpara vendimit dhe veprës së tij. Heshtni, binduni atij dhe vendimet e tij shihni me nderim, në mënyrë që të cilësoheni si respektues dhe nderues të fjalëve të pastra të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Mesihu ibn Islam thot, dëshmia e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam është e mjaftueshme për ju. Ai ju thot, Mesihu premtuar do të jetë imami juaj dhe ai do të jetë gjyqtar dhe vendimtar. Hakam dhe adl pra. Nëse fjala e tij nuk ju mbush mendjen, kush tjetër mundet? Kurse si nuk mund të jetë drejt dhe e bekuar që ju të keni edhe besim, por në disa çështje të zemrës të keni edhe dyshime. Nëse unë nuk jam i vërtet, shkoni dhe kërkoni ndonjë tjetër të vërtet dhe dijeni, nuk mund të gjeni dot ndonjë tjetër të vërtet në këtë kohë. E nëse nuk e gjeni ndonjë njeri tjetër të vërtet, atëherë unë ju kërkoj vetëm aq të drejtë që i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ma ka dhënë mua. Ata që më refuzuan dhe më akuzuan nuk më kanë njohur mua, por një që më ka pranuar mua duke bërë bejt me mua, e sërish ushqen akuza, është më keq, sepse duke pasur syt mbeti i verbër. Në të vërtet, pra thot se kjo është shumë e rëndësishme, që të besojmë edhe Mesihun sallallahu alaihi wasallam, pastaj të kemi edhe dyshime ndaj tij, sepse në këtë mënyrë ne bëhemi mëkatari dyfisht. Thot Mesihu sallallahu alaihi wasallam, në të vërtet bashkëtiesa ja ulin vlerën profetit. Thot, pra kur jetojnë në një shoqëri shpesh nuk i njohim vlerën njëri tjetrit, edhe duke treguar pikërisht këtë gjë, në vijim Hazrat Mesihu sallallahu alaihi wasallam jep shembullin e Hazrat Isait alayhi salatu wasalam dhe thot, për këtë arsye Hazrat Mesihu alayhi salam thot, profeti nuk nënçmohet veç se në vendlinjen e vet. Edhe nga këto fjalë mund të kuptojmë se sa vuajtje dhe vështirësi ai ka pasur nga bashkëkombësit e tij. Pra, kjo praktik shikohet në jetën e të gjithë profetëve, paqja qoftë mbi ta. Andaj, si mund të përjashtohesha unë nga ajo? Ishin fjalët e Mesihut sallallahu alaihi wasallam. Pra, disa syre shpohojnë se ata që kanë ngritur akuza kundër Ahmediatit, kundër deklaratave të Hazrat Mesihut sallallahu alaihi wasallam, janë dietar të vendit të Mesihut sallallahu alaihi wasallam, që e refuzuan, që dhanë vendime kundër Ahmedianëve duke i cilësuar si jo musliman. Madje thonë se prej tyre ka edhe arab dhe ka edhe njerëz të popujve të tjerë. Dhe gjithë kjo nuk përbën argument të mjaftueshëm se Hazrat Mesihu sallallahu alaihi wasallam se Hazrat Mesihu sallallahu alaihi wasallam është i padrejt, sepse në çdo vend, në çdo kohë, në çdo popull, sa herë që erdhi ndonjë profet, njerëzit e refuzuan atë. Mesihu sallallahu alaihi wasallam thot, prandaj gjithçka që kam dëgjuar nga kundërshtarët e mi vjen pikërisht nga kjo praktike e hershme. Madje kundërshtimi ndaj profetit, ndaj Hazrat Mesihut sallallahu alaihi wasallam përbën një argument të vërtetësisë së tij, sepse Zoti i Madhërisht pohon se kështu ka ndodhur me çdo profet. Ai thot: "Ma ya'tihim mir rasulin illa kanu bihi yastahzi'un." Nuk u vjen ndonjë i dërguar përveç se ata tallen me të. Duke u referuar kundërshtarëve të tij, Hazrat Mesihu sallallahu alaihi wasallam thot: "Me keqardhje, këta njerëz sikur të vinin me qëllim të pastër, do t'u tregoja Zotin e vërtet, që Zoti ma ka zbuluar mua, dhe ai Zot vet do t'i bekonte dhe do t'u mbushte mendjen." Por ata u treguan koprac dhe ziliqar. Njerëzve të tillë si mund t'u tregoj unë të vërtetën? Kurse ne që e kemi pranuar atë, e kemi për detyrë të krijojmë kontakt me Zotin e gjallë dhe të mos bijem në materializëm. Kjo botë është kalimtare. Andaj ne duhet të shqetësohemi për botën e ardhshme. Hazrat Mesihu sallallahu alaihi wasallam thot: "Kur njeriu vjen me zemër të sinqertë për të gjetur të vërtetën, të gjitha çështjet zgjidhen. Por kur dikush shan dhe vjen me keqdashje, nuk mund të përfitojë asgjë." Duke u referuar Ibn Arabiut
në librin Hijajul Kerama thuhet se kur do të vinte Mesiu premtuar, njerëzit do ta quanin atë gënjeshtar dhe ignorant dhe do ta fajsonin atë se po ndryshon fen. Pikrisht kjo po ndodh sot Mesiu premtuar Islam. Pikrisht akuzat të tilla bëjnë kundër meje. Njeriu mund të shpëtojë nga dyshimet e tilla kur do ta mbyll librin e arsyetimeve të veta dhe të shqetësohet, a është i vërtet ky njeri apo jo? Për këtë ai duhet i lutet Zotit që t'ia tregojë nëse ky njeri është i vërtet apo jo. Hazrat Mesiu premtuar sallallahu alaihi wasallam vion, padyshim disa çështje janë mbi arsyen, por njerëzit që i besojnë me bindje të dërguarit presin me mirëbesim, durim dhe qëndrueshmëri. Atëherë Allahu i Madhrishëm u zbulon të vërtetën. Gjatë kohës së profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, sahabët nuk i bënin pyetje, por prisnin të vinte ndonjë i huaj e t'i bënte pyetje dhe ata të përfitonin nga pyetjet e tij. Thot Mesiu premtuar Islam dhe vijon, sahabët rinin kokë ulur para profetit sallallahu alaihi wasallam dhe nuk guxonin t'i bënin pyetje. Sipas meje, thot ai, sipas meje, rruga më e bekuar dhe më e sigurt është rruga e respektit. Ai që nuk kupton respektin ndaj profetit mundet që të shkatrohet. Pra, kështu Mesiu premtuar sallallahu alaihi wasallam këshilloi edhe tanët që nuk duhet t'i bënin pyetje pa lidhje. Në rast parë, pra, ne nuk duhet kemi ndonjë kompleks inferioriteti, siç ju thash më parë. Në disa çështje ekzistojnë mendime të dietarëve të mëparshëm, të evlijave, të tjerë. Ato nuk kanë asnjë peshë përpara këtij gjyqtari dhe vendimtari nëse Mesiu premtuar sallallahu alaihi wasallam ka shprehur ndonjë gjë ose ka dhënë vendimin e tij. Dietarët e mëparshëm në kohën e tyre kanë punuar për Islamin dhe kanë punuar shumë. Dhe në rrethet e tyre ata janë përpjekur ta mbronin Islamin, por tani kur ka ardhur Khatamul Khulafa, Khatamul Awliya dhe Mujaddidi, pra reformatori i kohës së fundit, dhe ka ardhur gjyqtari dhe vendimtari, atëherë vendimet që ai ka dhënë, dia që ai ka sjell dhe ashtu siç ai ka paraqitur Islamin, ajo është e vërtetë. Dhe gjithçka tjetër përveç asaj është e pavërtetë. Dhe pasi kemi bërë bejt, ne këtë duhet ta zbatojmë, këtë duhet ta kemi parasysh. Ky është Islami i vërtetë, të cilin edhe bota e pëlqen, e pranon. Dhe siç ju thash, në ato përshtypjet, ata e pranojnë Islamin ton sepse kështu na ka paraqitur Mesiu premtuar sallallahu alaihi wasallam. Dhe ky Islam është i bukur. Disa shembuj ju kam dhënë, ka shumë plot shembuj të tillë. Siç ju thash që gjëja e dytë, pika e dytë pra që duhet ta kemi parasysh është që ta studiojmë literaturën, pra librat e Hazrat Mesiut të premtuar alayhi salatu wassalam. Dhe të shtojmë dijen tonë përmes saj dhe atëherë ne do ta kuptojmë Islamin e vërtet. Andaj jo vetëm që studiojini librat e Mesiut premtuar sallallahu alaihi wasallam, por jepuni edhe të tjerëve. Krijoni kontakt me njerëz të sinqertë dhe jepuni literaturën e Mesiut premtuar sallallahu alaihi wasallam dhe edhe ju në jetën tuaj të përditshme jepni referencat e librat e Mesiut premtuar sallallahu alaihi wasallam. Kjo është e domosdoshme. Andaj çdo ahmedian duhet të përfitojë nga literatura e Mesiut premtuar sallallahu alaihi wasallam edhe vetë dhe duhet ta përhap edhe tek të tjerët. Ne nuk duhet të shqetësohemi dhe që çfarë do të thot bota. Pra bota jo muslimane, çfarë mendimesh do të ketë ndaj nesh? Profetët dhe të dërguarit e Zotit vijnë pikërisht në atë kohë kur bota mbushet me materializëm dhe besimi fillon të keq kuptohet dhe shumica e njerëzve e lën besimin dhe zhytet në botë dhe synohet që njerëzit të vinë përsëri te besimi. Për këtë arsye ne
e kemi pranuar Mesionin premtuar sallallahu alaihi wasallam, edhe kemi marrë përgjegjësinë për ta përmirësuar botën. Dhe për këtë arsye ne do të kemi edhe kundërshtime. Njerëzit e kësaj bote për shkak të për hir të dobive të kësaj bote dhe qefeve të kësaj bote kanë ksajuar edhe disa ligje. Nëse ato ligje janë kundër porosive të Zotit, atëherë duke qëndruar brenda ligjit ne duhet ta përmirësojmë botën dhe duhet t'ua tregojmë rrugën e drejtë dhe në këtë drejtim ne nuk duhet të kemi asnjë kompleks inferioriteti dhe apo frike. Dhe këtë punë ne duhet ta bëjmë me shumë urtësi. Ajo që Zoti i Madhërisëm ka treguar se është e padrejtë, ne këtë gjë duhet ta tregojmë njerëzve. Këtë gjë çdo ahmedian duhet ta ketë parasysh. Mesiu premtuar sallallahu alaihi wasallam njerëzve të kohës së tij, duke treguar shembullin e sahabëve, u ka thënë që të mos bëjnë shumë pyetje, e ka thënë për arsye që kjo nuk shfaq bindjen e plot ndaj tij. Dhe prandaj tha që të tjerët vinin dhe bënin pyetje, edhe pastaj besimtarët përfitonin nga ata. Dhe së dyti, profeti është kaq larg pamës saqë ai i ka parasysh edhe përgjigjet e shumë njerëzve dhe jep përgjigje që i qetësojnë të gjithë. Nëse për mua që jam një shërbëtor shumë i vogël i Hazrat Mesiut premtuar sallallahu alaihi wasallam, njerëzit thonë se ne kishim pasur pyetje dhe kemi gjetur përgjigje në fjalimin e tim, atëherë imagjinoni se çfarë largpamësie mund të ketë një profet, sepse ai thellohet në pyetjet e njerëzve që të pranishëm dhe u jep përgjigje. Kështu që nuk do të thotë se ne nuk kemi përgjigje. Ka përgjigje, por përgjigjet i gjejnë ata që i nënshtrohen plotësisht, që i binden plotësisht Mesiut premtuar sallallahu alaihi wasallam. Mesiut premtuar sallallahu alaihi wasallam ju bind plotësisht, si shembull Hazrat Kalifi i parë. Këtë e ka thënë edhe Mesiu premtuar sallallahu alaihi wasallam vet. Ai qëndronte në mbledhjet e Mesiut premtuar sallallahu alaihi wasallam dhe ne në çdo rrëfim kemi lexuar që ai rinte kokë ulur, asnjëherë nuk ka thënë ndonjë fjalë, as nuk i bonte ndonjë pyetje dhe përfitonte nga ata që vinin të huajt pra dhe i bonin pyetje dhe shënonte përgjigjet. Dhe ose dëgjonte me vëmendje atë që thoshte Mesiu sallallahu alaihi wasallam dhe përfitonte nga ato. Mbani mend, siç u thash, që nuk është që Islami nuk ka përgjigje për disa pyetje. Jo, absolutisht nuk është e vërtetë. Islami ka përgjigje për çdo pyetje. Dhe Mesiu premtuar sallallahu alaihi wasallam ato përgjigjet e të gjitha pyetjeve ka dhënë në librat e tij dhe në fjalimet e tij. Dhe për këtë arsye ju them që ju duhet ta studioni literaturën e tij. Për të treguar e përsinë e Islamit, ne kemi nevojë ta lexojmë literaturën e tij. Qofshin çështje të fikhut ose çështje të përditshme, ne duhet të zgjidhim përmes librave të tij ose çështje të dijes. Të gjitha këto i gjejmë në literaturën e Mesiut premtuar sallallahu alaihi wasallam dhe kalifët i kanë zgjeruar akoma më shumë. Kemi nevojë që të përqendrohemi më shumë te kjo çështje. Hazrat Mesiu premtuar sallallahu alaihi wasallam këshilloi vazhdimisht antarët e xhamatit të tij se ata si duhet të jenë dhe cila duhet të jetë gjendja e besimit të tyre. Duke u referuar kësaj, do të paraqes një citat të Mesiut premtuar sallallahu alaihi wasallam në mënyrë që ne çdo kush nga ne të bëhet përmbushës i bejtit, duke dhënë një këshill të rëndësishme antarëve të tij. Hazrat Mesiu premtuar sallallahu alaihi wasallam thotë: bota në këtë kohë është shumë e ligë. Kanë dalë lloj-lloj shirkësh, bidatësh dhe ligësish. Betimi që bëni gjatë bejtit se do t'i jepni përparësi besimit mbi botën është një betim që bëni përpara Zotit. Pra, duhet të mendojmë që këtë betim e bëjmë përpara Zotit. Thot, andaj duhet të mbeteni të palëkundur në këtë betim deri në vdekje, sepse përndryshe do të cilësohet se nuk e keni bërë bejtin. Por nëse do të mbeteni të palëkundur, Zoti do t'ju jap bekime në besimin dhe në botën tuaj.
kini takvan e plot ashtu siç ju kërkon Allahu juaj. Kjo kohë është e brisht, se shpejti do të shfaqet zemrimi i Zotit. Ai që do të përmirësojë veten në përputhje me dëshirën e Zotit të Madhërisëm, do ta shpëtojë vetveten dhe do ta mëshirojë familjen dhe pasardhësit e tij. Pra, sidomos tani kur situata e botës po përkeqësohet dita ditës, të gjithë ne vazhdimisht duhet të kthehemi te Zoti i Madhërisëm. Hazrat Mesihu ibn Islam thot: "Shikoni, njeriu ha bukë dhe nuk heq dorë derisa të ngopet. Ai a mund të ngopet vallë duke ngrënë vetëm një kore të bukës? Kurse si jo. Gjithashtu, edhe i eturi nëse pi vetëm një pikë uji, apo ajo pikë uji, kurse si nuk ja largon dot etjen, përkundrazi, ai do të vdes nëse mjaftohet vetëm me kaq. Që të jetë i gjallë, njeriu duhet të konsumojë ushqim dhe ujë të paktën aq sa është e mjaftueshme për mbijetesë. Thot, e njëjta gjë vlen edhe për besimin e njeriut. Ai nuk mund të shpëtojë derisa nuk ushqehet me besim, të paktën sa për mbijetesë. Besimin, takvan dhe bindjen ndaj porosive të Zotit duhet i keni në atë sasi, në të cilën konsumoni bukën dhe ujin për të ngopur. Gjithmonë mbajeni mend, të mos besoni disa porosi të Zotit të Madhërisëm është njësoj si të braktisni të gjitha porositë e tij. Nëse një pjesë e keni për shejtanin dhe një tjetër për Zotin, atëherë Zotit nuk i pëlqen pjesëmarrja e tjetrit në hisën e tij. Zotit nuk i pëlqen ortakëria. Ky xhamat është krijuar pikërisht për arsye që njeriu t'i kthehet Zotit të Madhërisëm. Edhe pse shkuarja drejt Zotit të Madhërisëm është një punë e vështirë, madje është një lloj vdekje, por në fundit aty është edhe jeta. Ai që flak te tutje pjesën e shejtanit nga vetja është i bekuar. Bekimi i tij do të arrijë nefsin e tij, shtëpinë e tij, qytetin e tij dhe gjithçka që e rrethon. Por nëse ai do të ketë qoftë një pjesë të vogël të shejtanit, ai nuk do ta ketë atë bekim. Pohimi i bejtit derisa nuk përkthehet në vepra, ai nuk është asgjë. Ashtu siç mund t'i thoni shumë fjalë dikujt, por kur nuk veproni as pak, ai nuk gëzohet nga ju. Njësoj është puna me Zotin. Madje ai ka shumë sedër se të gjithë sedër më dhënë. A mundet që ju në njërën anë t'i bindeni atij dhe në anën tjetër t'u bindeni edhe armiqve të tij? Kësaj i thon hipokrizi. Në këtë çështje njeriu nuk duhet të ketë merak për të tjetër, madje të jetë i palëkundur deri në vdekje. Hazrat Mesihu ibn Islam thot, ka dy lloj të mëkatet. Së pari, shirku ndaj Zotit, të mos njohësh madhështinë e tij, të tregohesh përtac në adhurimin dhe në nshtrimin ndaj tij, dhe së dyti, të mos kesh dëmshuri ndaj robërve të tij dhe të mos u aplotësosh detyrimet. Kështu që mos bëni asnjërin prej këtyre dy shkeljeve, jini të qëndrueshëm në bindje ndaj Zotit dhe në betimin që keni bërë gjatë bejtit. Mos trazoni robërit e Zotit. Kuranin studiojeni me shumë vëmendje dhe veproni sipas tij. Rini larg nga çdo lloj takimi që është përqeshës, i kot dhe që ka shirk brenda. Falni namazet e 5 vakteve. Mos anashkaloni asnjë porosi të Zotit. Mbajini të pastër edhe trupin, edhe zemrën. Çlirohuni nga çdo lloj inati të padrejt dhe nga urrëtia dhe zilia. Këto janë gjëra që ju kërkon Zoti. Tani, se cili nga ne ka nevojë të bëjë një analizë të vetvetes se sa ai ruhet nga takimet prej pahishmërie dhe shirku. Ka shumë që mund të thonë, ne besojmë me bindje Zotin e Madhërisëm dhe nuk qëndrojmë në takime që mbajnë shirk. Por mbani mend, çdo takim, qoftë në internet, qoftë në televizor, dhe çdo punë që ju largon nga namazet dhe adhurimi, është një takim prej shirku. Me këtë thellësi ne duhet të analizojmë vetveten. Hazrat Mesihu premtoi sallallahu alaihi wasallam në mënyrë të veçantë na tërhoqi vëmendjen për ngritjen e namazeve të 5 vakteve. Ngritja e namazeve do të thotë t'i falni ato bashkë me xhamat dhe t'i falni në kohë, rregullisht. Sipas analizës që kam bërë, mendoj se ka ende dobësi edhe këtu në këtë drejtim. Kur njerëzit më shkruajnë për lutje, i pyes: "Vet, a bëni lutje? A falni namazet rregullisht?" Marr përgjigje negative ose thonë se po përpiqen.
Kur vetë kërkuesi i lutjes nuk ndjen dhimbje për shqetësimin e vet, si mund ta ndjej tjetri dhimbjen e tij për që të lutet për ta? Po, nëse ju vetë përmbushni detyrën e lutjeve tuaja, atëherë ju ndihmojnë edhe lutjet e tjetrit. Këtë e tha i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu, edhe në çështje shoqërore që ju kam përmendur pak më parë shkurtimisht, në dashurinë dhe vëllazërinë e ndërsjell, disa njerëz ende nuk e kanë atë standard që duhet ta kishin. Madje disa kanë zili dhe mëri ndaj disave të tjerë. Prandaj, secili ka nevojë ta shohë vetveten e tij. Mos i shihni tjetrin se a përmirësohet ai apo jo, por shikoni vetveten. Nëse do ta përmirësoni veten, ligësitë e tjera të shoqërisë vetë ju do të largohen. Askush nuk mund të pretendojë se është i pastër në çdo mënyrë. Ndaj, gjithmonë duhet të bëjmë istighfar për gabimet dhe shkeljet tona. Allahu i madhrishëm na i mundsoft të gjithë neve këtë gjë dhe na bëft të dalim të shkëlqyer në përmbushjen e bejtit që kemi bërë ndaj tij. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.